konsideroj më të duar trokitje si hapjen e si parë të natës sonë gala, që si zakonisht do të na e sjellin këtu në skenë dy poetët. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të nderuar spektator dhe telespektator. Ju flasim drejt për së drejti nga qyteti i bukur i Tiranës, ku po starton mbrëmja e madhe poetike dhe më sakt në kanalin kombëtar dhe ndërkombëtar Top Viz Channel TV. Oh, sa bukur që e ke thënë, koleg. Vetëm një artist si puna jote mund të sjellë këtë perifrazim kaq të sakt, duke krijuar këtë atmosferë kaq sportive përpara këtij auditori sa shik edhe klasik. Asnjëherë nuk kam dyshuar për kapjen e mesazheve të mia nga ana jote, kolegi i nderuar, por le të vazhdojmë këtë atmosferë sportive dhe të shpallim sonte për herë të parë natën poetike sportive. Nadje, unë do doja të sillja me njëherë këtu atmosferë sportive dhe do i kërkoja publikut të gjithë bashkë le të bërtasim ole, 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 asa bugur, shumë bugur, kolegë. Dhe qëtësisht le të brohorasim Shqipëri, Shqipëri, Shqipëri. Arbitër, arbitër! Jo, jo, po thosha, arbitër, arbitër, të duam shumë. Arbitër, arbitër, të duam shumë. Arbitër, arbitër, të duam shumë. Inter, Inter, va fan kulo. Jo, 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 jo. Koleg, të lutem, koleg, të lutem. Paketik, koleg, paketik, koleg. Ju kërkoj ndjes në një transmitim direkt live të drejt për drejt. Jam me Milanin Mërmbeu Vala. Më falj. Me dhe të drejtën edhe unë me Milanin jam dhe dohet përshëndesja të gjithë tifozët e Milanit, ku do që ndodhen. Atmosfere shkëllqyre. Po përfitoj nga rasti të përshëndesë kategorinë superiore, kategorinë na, të tretën C, klasin e fizikulturës dhe maturën 71. Gjithashtu, një falenderim i veçantë për mësuesen time të fillores, zonjën Resmie. Sa e sa shkopa kam ngrënë nga jonë kuriz. Sa e sa qime nga favoritet e mia kanë ngelur në dorën e sa. Por një gjë nuk kam kuptuar. Çdo jeti me shkopin e gjeografisë kur jepe matematikë, moj zonjë, moj zonjë. Koleg, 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 për shërënësi ka kjo... O si shërënësi, është si puna saj që thonë apsaq, është offside, apsaq, offside. E ti këthejmi mbrëmje sonë, koleg, sepse duat befasoj me muzën që kam zgjedhur sot për ju edhe për gjitha ta që në ndjekin. Do bëje shumë. Dhe të hyj muza në skenë. Ush është muzë. Mbrëma. Më mbrëma, më falni, po ju ku shjeni? Unë jam motra arbitrit. Më falni, sa vetë jeni gjisej në shpi? Jo, jam vajze vetëme, nuk kam as vlas motër. Njëse, pa athe jam motra arbitrit, ndaj të kemi marë. No, po unë jam aktore, paguem për këtë, mund të bëj motrën e gjithë kujt. Ha, sa bugur, gjedje fenomenale. Sepse motra e arbitrit mund tjetë dhe motra jonë, mund tjetë motra e tiansorit, mund tjetë motra e 22-shit, e 17-ës, e 4-ës, e 12-ës, ma dje dhe ati që u i të barin. I përmblet Ministrije Sportit këtu, apo ka kaluar të arsimi? Jo, kam përshtymi që të gjithë i ka marë Ministrija Brëndshme, kolegë. Bo, lërë atëre, lërë, lërë. Po le të fillojmë brëmën tonë, i lutem muzë zini vënd, e poezin e parë, e cila vjen drejt për zdreti nga shkallët e stadiumit. Këte ka shkruar një grup tifozës të cilët duan të mbesin anonim për shkak të publicitetit. Ashtu? Bo, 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 ja, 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 ja.
Ja, jo, shu kolik. Çfarë ka? Po të ty të bëj. Au. Ë? Po më mal let zok të tjetër. Le zok të tjetër. Ja let zok të Leria të. Okej. Atë poezia radhës titullohet Ekipi ynë. Ekipi ynë është i pari. Do fitojmë se na do. E më të shpaz. Ole, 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 ole. Vazhdo, kolegë, vazhdo. Ole, ole. Vazhdojmë pra këtë mbrëmje gala me poezinë e radhës që titullohet Ndeshja. Pak muzë, ju lutem. Sa muzë e bugur. Sa mirë do t'ishte të shoqëroj me pak muzik, maestro. Faleminderit. Ndeshja pra. Partizani Tirana 0-0. Kjo është Skedina, valla. Falë, ishte Skedina, falë. Vazhdojmë pra këtë mbrëmje gala me poezinë e radhës që titullohet Tribuna A. Pak muzë, ju lutem. Faleminderit, je shumë e mirë, faleminderit. Pak muzë, ju lutem. Tribuna A, radha 12, karrigja 57, pjesa e dytë, karrigja ballit, ja lëshuan një korçarit, e kur të kthehen këta të Shkodrës, ti thërisnin në korë motrës, a e shkreta motër, a e shkreta motër. Koleg, dhe unë flak për flak do të recitoj një poezi e cila titullohet Motra. Ti qëndrojmë motrës, pra? Po, ti qëndrojmë motrës. Jo. Me emrin të në gojë, mira zemra bashkohen. Mira burra tërbohen. Motra e arbitrit, motra e trajnerit, motra e sulmusit, motra e portierit, motra e këpucës, motra e barit, motra e gruas, motra e burrit, e bilbilit e flamurit. Mira burra bërtasi në kor histeri, por harrojnë se kanë motra në shtëpi. Oh. Po ta shikosh, koleg. Po ta shikosh. Kjo atmosferë sportive e ka një mister brenda që nuk e di kush e kupton e kush nuk e kupton. Po misteret nuk janë të pasgjithshme. Ndaj, për të zgjidhur misteret, do të ftojmë në skenë gjatarin e mistereve.